Fëmija i parë i vitit 2018 është djalë. Lajl quhet foshnja që erdhi në jetë në maternitetin e Tiranës, Koço Glozheni, vetëm pak sekonda pas hyrjes së vitit 2018. Fëmija lindi me peshë 4 kg e 100 gram dhe gëzon shëndet të plot. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Orgerta Manastirliu, vizitoi familjen e bebes së parë, pa harruar edhe dhuratat. Sipas saj, viti 2018 do të jetë viti i fëmijëve. Është një moment shumë i bukur për ne, për të uruar të gjithë shqiptarët të gëzuar vitin 2018 me plot shëndet dhe mbarësi për të gjithë. Ndërkohë, në maternitetin Vetresha Geraldin, erdhi në jetë fëmija e dytë për këtë vit. Është vajzë dhe prindrit kishen vendosur ta quanin Nadia. Edhe ajo gëzon shëndet të plot. Baba i saj tregon edhe sekretin se pse kishen vendosur këtë emër. Natyrisht ne e dinim që do të thonë e prisnim në vajzë, por që në momentin e parë që kemi marrë vesh ka qenë një knatësi. Kështu që një se erdhi. Nëse dua ta them të vërtetën, emri vjen nga një poezi e shkruar që para 3 vitesh dhe ishte Nadia. Ndërkohë edhe Nadia u vizitua nga ministrja Manastirliu, e cila uroi shëndet të plot. Edhe gjatë natës së ndryrimit të viteve, stafi mjekësor ka qenë në gatishmëri të plot, si në maternitete, ashtu edhe në spitalet e tjera të specializuara.